Sorriso sei volata via, lasciando indietro una nuvoletta. Almeno meritavo una bugia, o che so. Almeno l'ultima sigaretta. Siamo due fiori cresciuti male sul ciglio della tangenziale, all'ombra di un ospedale. Te l'ho già detto una volta, mi ricordavi il mare, gli occhiali di mia madre, le 4 del mattino, le Winston blu smezzate, Po vjen as come janë sigurisht një student dhe amici, domethënë ato këngët që bëjnë ata. Cazzo di zanzare. E non è colpa mia se tutta questa luce, luce, luce non ti illumina più dentro casa mia. E non è colpa tua se tutti questi destri, destri, destri al muro non ci fanno Po rri pak, po pres të Edhe dali. unë po pres. a quei momenti lì, a quei momenti lì, a quei momenti lì. Faleminderit. Bravo. Si quhesh? Bledi Nga vjen? nga Italia. Ah, okay. Ah, piacere. Më pëlqeve shumë, ishe i sigurt që nga fillimi. Faleminderit. Ke një prezencë skenike shumë të mirë, që mu më pëlqen shumë, më pëlqeu shumë. Kënga ishte shumë bukur e interpretuar prej fillimit deri në fund, posaçërisht pjesa ritmike që unë për vete e çmoj shumë. Dhe për mua kalon. Faleminderit shumë. Bledi. Natyrisht nuk po e gjykoj si specialist, por ke një zë tëndin natyral, sepse këndove i impostuar. Është një gjetje jotja ky impostimi apo ke në mendje dikë edhe Kur këndoj, domethënë Po, shiko mendoj sa ke një zë të kthjellët, të pastër, diksioni po ashtu. Këngën e kishe të impostuar. Si them unë kur imitoja unë Aleksandr Gjokën. Pra, impostohem, fyt, qirem e tjera tjera. Pra, ishe shumë korrekt, shumë ngrohtë, në atë më shijoj, kisha kohë pa dëgjuar muzikë italiane, të them të vërtetën. Dhe po, e doja këtë si e ke si zgjedhje, këndon gjatë dot kështu apo thjesht një këngë dy këngë? Po, kështu këndoj unë, po. Ku këndon? Po. Mua më pëlqen. Okej, Po. në rregull. Po. Faleminderit. Bledi, e cilit këngëtar është kjo këngë? Gazzelle. Gazzelle. Okej. Mos kërkove pak të këndoje si Gazzelle? Jo. Jo, ke Ka dhënë një një tjetër, version tëndin. ai ka tjetër mënyrë. Okej, ti ke dhënë një version tëndin, Po. sepse nuk e njoh këtë këngë të Gazzelle dhe Do të ndëgjosh edhe e kuptoj. Unë po t'i jap një po sonte, sepse më pëlqeu mënyra pak kantautorale jotja të Faleminderit kënduarit. shumë. Faleminderit. Edhe më po na këndon një Do të thotë që me mënyrën se se ti këndove, mua më ndeze kuriozitetin për të të dëgjuar edhe një herë tjetër në një material Ta dëgjojmë tjetër. edhe sot ne, pse? Edhe sot mund ta dëgjojmë, Ta pse dëgjojmë. jo, Goni? Bledi, këndon ndonjë Po, këngë tjetër? po. Po, na o fal Kastro. No, s'ka. I fundi do i vësh vulën, po. Bledi, diçka tjetër. Ultimo. Ultimo. Okej. Resto ma non riesco, parlo di qualcosa ma non parlo, contraddico tutto ciò che tocco, il mondo è un posto grande ma non troppo, che tanto poi mi basta solo un secondo e come nulla fosse ci ritorno, in quel posto tanto atteso quanto una parola se non parlo, ti vorrei. Ti vorrei, ti vorrei, ti vorrei, ma ti prego come eri prima, con la faccia da bambina. Ah, e ti vorrei, ti vorrei, ti vorrei, ti vorrei, ma ti prego come eri prima, con la faccia di chi sta in fila e distratto aspetta il turno, pensando che poi tanto arriva. Rai, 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 rai. E tu occupavi un posto troppo grande E certo adesso è strano non parlarne Di quella casa che avevamo in mente Lontano dalla strada in mezzo al verde Ti ricordi avevi sempre freddo E anche io ma non te l'ho mai ammesso Perché la nostra storia in queste cose In ciò che non si dice ma rimane Ti vorrei, ti vorrei, ti vorrei, ti vorrei Ma ti prego come eri prima Con la faccia da bambina Ah, e ti vorrei, ti vorrei, ti vorrei, ti vorrei Ma ti prego come era prima Con la faccia di chi sta in fila E distratto aspetta il turno Pensando che poi tanto arriva Thoni ç'të doni, po ka ndjenjë brenda. Sentimiento. Që këse sentimiento aty. Hajde, bravo, jepini po, hajde po, si, po. Qasja jote deri në kufijtë e arrogancës në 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 skenë, pra tregon një siguri tënden, kjo më intrigon edhe më pëlqen. Nga ana tjetër, shtrirja jote vokale nuk do të guxoja të thosha që është e limituar, por që ka nevojë që të plastifikohet dhe të punohet gjatë gjithë kohës. S'kam bërë shkollë E qartë, e muzike. qartë, u, u kuptua. Ë Është një po nga ato të mijat me allçi. Faleminderit. Sukses. Faleminderit. Mbas ekzibicionit të dytë, edhe imja është një po me shumë sforco, sepse e ndjeve vetë se, se si këndove herën e dytë. Rasti, Edhe unë prisja pak shpërthime, prisja një rritje, por qëndroj tek ajo që thash më parë që më Shko, është ka- intrigon ai karakteri Është e karakter, kantautoral, po, ndoshta pak ashtu, pak tregtar. emocioni, ku di unë. Je pak tek stili Jovanotit në Jo, që jo. pa pa shpërthime lart. pa shpërthime. Ishte në ato kufi. Në momentin që shpërtheve se po bëjmë analizën e interpretimit, pati atë lëvizjen intonative Eh, shumë do të thënë, ishte kështu, por pastaj goditje. e mori veten, Po. ka lëvizje të bukura, Jo, ai është është karakter, është Po. është këngëtar karakteri, domethënë. Dhe gjej një këngë shumë më të bukur sepse gara është e fortë. Faleminderit. Ha, ja dole? Ja dole. Me pak sforco, me që janë pak këto. sforco. Po nuk na interesojnë shumë sforco, na interesojnë me marrë ato pot. Po. Ose ato sit, si e Isha thonë. pak emocionuar, por ja dola, jam i lumtur, i Okej. kënaqur. Për fazën tjetër, nëse do shihemi, unë sugjeroj një këngë që e njohin të gjithë, që t'i rrëmbesh zemrat të gjithëve. Okej, No? po, Si po, mendon? Po. Suksese. Faleminderit.